Ok, dhe për të folur për këto zhvillime, dhe jo vetëm, kam kënaqësi të kem Dritan Goxhan, ish luftëtar i UÇK-s. Dritan, kënaqësi të kem se ish në studio. Faleminderit për ftesën. Urime një herë për vendimin e gjykatës së lartë. Më në fund tashmë diçka është zhvullosur në Shqipëri, nuk ka asnjë shans që Goxhaj të ekstradohet në gjykatën speciale. I prishim këtë lajm apo jo? Po. Ok. Goxhaj, me që qëndrojmë te gjykata speciale, dënimi i Pjetër Shales, ku andat ujkut me 18 vjet burg. Si duk dënimi, si duk gjithë argumenti i gjykatës? Argumenti i gjykatës, po të lexosh argumentin e gjykatës dhe po të merrni dhe të lexoni shkrimin që ka bërë në prill të vitit 2009 në gazetën Birn, e financuar në atë kohë nga Serbia, kanë qenë tre gazetarë, Michael Montgomery, një Amerikan, Altin Rajimi dhe Vladimir Karaj. Kanë folur për, ata thonë, një seri vëndesh që mbashin, pra një zinxhir vëndesh ose burgje ilegale që UÇK-ja mbante njerëz të ndaluar në Republikën e Shqipërisë. Dhe po të lexojmë atë shkrim. Në atë shkrim ata thonë që numri i personave ishte 19 të mbajtur, sipas njohurive të tyre. Gjykata thot 18. Po. Ata thonë që ja deri në dyshohet se kanë qenë deri në 30. Gjykata thot dyshohet se kanë qenë deri në 40. Okay. Pra, gjykata s'ka bërë asgjë tjetër vetëm se ka përsëritur këtë shkrim të vitit 2009. Ndërkohë që asnjë nga këto që ata thonë nuk qëndron. Në vitin 2011, një grup pjesëtarëve të ushtrisë të Kosovës është dënuar nga drejtësia në Kosovë për mbajtje të 6 personave në Kukës, për arsye të tyre personale që nuk kanë lidhje me ushtrinë shqiptare të Kosovës. I kanë mbajtur për arsye personale, njëjtë tyre njerëz nga drejtësia dhe janë dënuar ata me dënime të ndryshme nga 5 deri në 12 vjet. Dhe ishte një proces, ka një nga ata apo jo? Jo, Shale nuk ka qenë fare në atë proces. Dhe në atë proces, hetim që e bëri Uniku, pra Komet e Bashkuara në Kosovë, dhe ata mbajtën edhe gjyqin. Në Kosovë gjyqi është mbajtur në Mitrovicë. Nuk rezultonte që të ishin as 18, as 40. Pra, vetëm 6 veta të identifikuar, të cilët ishin edhe dëshmitar. Po. Njëri prej tyre ishte edhe dëshmitar i pambrojtur fare, Bilis. Një person nga Drenica, një i Meri Meri. Pra, edhe në dëshmitë atyre, ata thonë që ne 5-6 veta kemi parë. Nuk thot asnjëri 18, as 30. Dhe po të lexosh shkrimin, në këtë shkrim të këtyre tre personave që përmenda thuhet që ishin edhe tre femra të mbajtura. Pra mendohet se ishin edhe tre femra dhe në vendimin e gjykatës speciale po të lexosh që mendohet se ishin edhe tre femra. Pra gjykata speciale asgjë tjetër s'ka bër, pra ka dhënë si dënim komplet shkrimin që kanë bërë këta tre persona. Dhe ajo është shumë interesante është se nëse mbani mend, vjet gjatë dëshmisë në gjyqin që përmbajt në Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Rekup Krasniqit, doli dëshmitar Michael Montgomery. Dhe në dëshmit e tia i tha që po, neve të dhënat i kemi marrë nga Serbia, dhe do kisha, po tishte se do të bëja shkrimi sot, do kisha bërë ndryshe nga që e kam bërë atëhere. Pra pavarësisht kësaj, gjykata sërish e dënon një person, Pjetër Shalën, për një vepër për cilën nuk e ka kryer dhe nuk bëhet fare për ta kryer. Pjetër Shala është një person i cili për kohën në cilën ata thonë, pra nga data 17 maj deri në datë 5 qershor, nga data 17 maj deri në datë 25 maj, Pjetër Shala ka qenë i ndaluar nga Ushtria Shqiptare të Kosovës me urdhër të Shtabit Përgjithshëm të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Këtë një skonsi? Si është kjo histori? Pra, me datë 2 maj të vitit 1999, Pjetër Shala është ndaluar me urdhër të Shtabit Përgjithshëm të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Kush e ka arrestuar? E kanë arrestuar njësitë ushtrimtarë të Kosovës dhe një ndër ata që kanë arrestuar jam edhe unë. Pra, kryesoja e njësinë kanë pasur urdhër nga shtabi i për të ndaluar zotin Pjetër Shala. Pra, një sekondë. Për një vërmitari. Një sekondë. Pra, në 2 maj 1999 Pjetër Shala, Dritan Goxha i ka arrestuar po, jo vetëm ti personalisht me urdhër të shtabit. Kemi ndaluar Pjetër Shala. Për çfarë ndaluar Pjetër Shala? Bashkë me disa bashkëluftar të tjerë, ata janë ndaluar për arsye se me datë 2 maj gjatë një debati banal, një përplasje banale në qendrën stërvitore në Burrel, në cilën ushtria shqiptare kishte vënë në dispozicion të ushtrisë shqiptare të Kosovës, në atë kohë komandanti kësaj qendre stërvitore Rushdi Saramata qëllon dhe vret një pjesëtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës në këtë debat të sipër. Dhe pra gjëra banale, debat, ok. Në një vrasje banale. Dhe për këtë arsye, shtabi i përgjithshëm vendos ndalimin e komandantit dhe personave të tjerë që shoqëronin komandantin. Pra, Pjetër Shala ka qenë shoqërues i komandantit të kësaj baze.
Në Pjetërshale prej datës 2 maj deri në datën 25 maj ka qenë ndaluar në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Pra nuk ka. Pra 2 maj, 25 maj ka qenë në burg. Nuk në burg, ka qenë burg. Ka qenë ndaluar mbaj në kontroll. Në kontroll ka qenë këtu dhe ka qenë ndaluar. Nuk ka mundur pas datës 25 maj ai është liruar. Dhe akuza bashkangjitur? Një sekondë, kjo është shumë interesante, kjo është detaj që nuk e di tash. Akuza e akuzohet ndjarë ka ndodhur në nga 17 maj thotë deri me datë 5 maj. 17 maj deri në 5 qershor. 5 qershor. Ndërkohë që pra nga 2 maj, një sekondë, 2 maj deri 25 maj ai ka qenë ndaluar nga nga vet shtabi UÇK-s dhe ndërkohë ata akuzohen që nga 17 deri 17 maj deri në 5 qershor ka kryer krim. Pra, edhe vimta ajo që thatë, pra, si ju duket dënimi, pra. Kur kanë ngritur një akuzë të tillë, e cila nuk qëndron, dhe ata prokuroria e di mirë që nuk qëndron, por arsye se nuk e kishin të detaj apo unë nuk e di se ç'kan bërë avokatët. Por di të them gjë, që Pjetër Shala për këtë vepër për cilën them, është dënuar mbas luftës në Kosovë. Pra, dhe në dosjen aty hetimore të asaj. Dalimi që për arrestimin që bën, po. Për këtë vepër që ka ndodhur në Burrel. Është dënuar si pjesëtarës në këtë vrasje dhe është dënuar 2-3 vjet diçka tilla, 5 vjet, nuk e mbaj mend. Dhe në gjithë çështjen hetimore. Data përkojnë, janë përkojnë dhe ndaluan, ndaluar çdo datë, është ndaluar nga ushtria shqiptare e Kosovës, ka proces verbal ka gjëra. Prandaj është shumë interesant. Në momentin që kjo akuzë është ngritur nga Pjetër Shalës. Pra kur një prokurori ngren një akuzë të tillë, duke ditur shumë mirë që nuk përputhen dhe nuk qëndrojnë datat, atëherë unë prisja dënimin, sepse nuk mund të ngresh një akuzë dhe të thuash që nesër ata që kanë ngritur akuzën e kanë ditur se si qëndron kjo punë. Ky është një detaj realisht shumë shumë domethënës për gjithë procesin, sepse ti dritan Goxha e pohon i e gati ta pohosh kudo, jo në Kosovë se ti ta arrestojnë, po. I e gati ta pohosh kudo që nga kjo datë dhe nuk je vetëm ti, beso, janë shumë shumë dëshmitar të tjerë. Ka po më ka një vendim shtabit të përgjithshëm për atë. Aty e kanë shefin e shtabit të përgjithshëm e kanë aktualisht është duke dhënë dëshmi në hartë. Po. Pra e kanë pyetur dikur më përpara. Ka konfirmuar, gjare, po. Ka konfirmuar dhe mund t'ua konfirmoj sërish. Aha. Që nga 2 maj deri në 25 maj ai ka qenë ndaluar. Është ndaluar me urdhër shtabit të përgjithshëm. Pra. Nuk e kësh një nonsens i madh, nuk e di. Po nonsens është e gjithë kjo prokurori dhe kjo gjykatë, pra prej fillimit. Këtë kam thënë prej fillimit që është nonsens e gjitha. Bëhet laf tashmë për një person i cili këta pretendojnë se është mbajtur, pra, një person i cili për 35 vjet ka qenë polici i Serbisë nga fshatrat e Gjakovës, nga Becia, nga Zhdrella e Gjakovës, ne? Dhe që koha për cilën ata pretendojnë. Dhe po të kishin, po të lexoni ose të ndiqni në faqen zyrtare të ZPZ të zyrës prokurorisë specializuar të gjykatës speciale, gjyqin e Pjetër Shalës, dëshmitë e familjarëve të këtij personi, pra të këtij policit, i cili ka vdekur pas 3-4 vite, 5 vite mbas luftës, nuk është se dëshmitë bien ndesh me ato çfarë kërkon prokurori. Pra, koha për cilën ata flasin nuk përkon me kohën për cilën është akuzuar Pjetër Shalë. Pra mjafton të thuar të shofsh një dëshmi të tyre ata thonë që babain na e morën në prill dhe e mbajtën 12 ditë. Në çfarë do lloj date të prillit ta marrin babain? Pra edhe data 30, ta mbajnë 12 e bie data 12 maj. Pjetër Shalë akuzohet për datën 17 për këtë keq trajtim. Pra si ka mundësi? Pra edhe dëshmitë e tyre nuk përkojnë me akuzën. Dhe sërish zotëria është dënuar. Pra ne po them që është dënimi ishte i pritshëm. Nuk është se si ishte i pritshëm. Në momentin që shmëritur. Më shokoi detaj realisht, më shokoi ky fakt që ti sapo the, domethënë, është një detaj ndoshta që ne këtu në Shqipëri nuk e dinim, që ai ka qenë ndaluar. Jo, patjetër, patjetër. Jo, e ndoshta edhe gjatë procesit nuk e di është artikuluar apo jo gjatë procesit ky fakt që ai ka qenë i ndaluar nga vet shtabi UÇK-s nga 2 maj, 99 deri 25 maj 99, ndërkohë që ai akuzohet për një vepër që ka bënë duke filluar nga 17 maj. Ja ti viti deri në 5 qershor. Nuk di. Nuk do shumë më logjik ose informacion juridik për ta kuptuar që kjo është një nonsens. Është çështje aritmetike, çështje da. Nuk dalin, nuk del aritmetika. Nuk del llogaria, nga do ta gabosh nuk del llogaria. Dhe për këtë gjë ai është dënuar me 18 vjet burg. 18 vjet burg. Por çfarë rasti bëhet fjalë sipas dosjeve? Çfarë thotë dosja? Për ndalimin e ku është bërë ndalim? Kukës paktën mbajtur shumë bëhet gjëja. Ndalimi i këtij zotërisë që pretendon familjar është bërë në Durrës, pastaj është transferuar në Kukës dhe gjatë qëndrimit në Kukës ky është keq trajtuar nga Pjetër Shala dhe ajo çka është më absurdja, po se unë kam ndjekur procesin. Në dëshmitë këtyre thonë që një pyetje që bën prokurori familjar thotë nga e morët vesh u ishte thotë që gjatë keq trajtimit Pjetër Shala i bënte babait i thoshte se kush ishte, pra e diti kush jamuna. Pra kjo është më absurdja, si mundet një person
Pra, ata thonë që është ke trajtuar me maskë dhe me matë, të mbaj maskën dhe ndërkohë ti thot person që ke trajton se pra, të mbaj maskën dhe ti thot edhe un jam dritani. Kupton ti? Pra, unë nëse un të marr ty me maskë dhe të rrah me maskë, dhe gjatë rastit un jam filani, patë pse duhet ta mbaj maskën? E kupton pra. Kështu gjithë kjo sajes kur e lexon atë dëshmi dhe kur dëgjon atë dëshmi, pra çdo kush nga gjë edhe një fëmijë po ta shoh dorë si ka mundësi. Pra, ti thua që dokumenti për ndalimin e Pjetër Shalës nga shtabi është në arkivat e UÇK-s. Besoj që duhet të jetë në arkivat e UÇK-s, po kjo është e vërtetuar edhe në procesin gjyqësor që është mbajtur po. Për Pjetër Shalën dhe dënimi që i ka marrë mbas luftës për këtë vepër të ndodhur në Burrel. Po. Pra, si pjesëmarrës në këtë vepër është dënuar me disa vite burg. Dhe ka kryer dënimin. Të gjitha dokumentat janë aty. Janë në gjykatën e Kosovës aktualisht sepse bëhet lla për mbas luftës dënimin që ka marrë, pra nuk bëhet lla për tashi. Mundi, drejtan, përpos këtë dënimi, padyshim, besoj Pjetër Shala, unë kisha tjetër avokat të ti, thanë që padyshim do apelohet si vendim, por ti nuk e shpres të drejtësia që të jepë këtë gjukatë? Jo, dhe nuk kam asilë shpresë të kjo gjukatë, për asyës e si shtash, mjafton të letëzosh vendimin e gjukatë, shko, po. Shumë e thjesht. Unë... Pa tjetër, po me merë kohën tënde, nuk ka problem fare. E kemi këtu. Aha. Pra, unë do t'i thoshe, ju hapni vendimin e gjukatës, unë do hap vendimin e gjykatës për Pjetër Shalën. Për Pjetër Shalën. Okej, okay, ja do mundohem vetëm një sekond, të gjej për shumë pak. Shkrimin cili është bërë që është bërë në atë periudhë, po. Ja, ta gjej vetëm unë për pak vendimin e Shalës sepse duhet ta kem, është e sigurt që e kam, por duhet vetëm pak kohë për të gjetur dënimin e tij nga ana e gjykatës speciale me 18 vite burg. Okej, okay, e kam tashmë, po. Pra. E kam tashmë vendimin, po. Dispozitivin, po, drejtan. Në maj që shorë 1999, në cilin pjesë do të ndalemi? Vazhdo të pjesa ku thot që gjykata dyshon që janë mbajtur 20 veta, kanë qënë 18 veta, pra ka verifikuar 18 dhe janë mbajtur 20. Pra në pjesë në vendimin gjykata. Do më duhet të gjithë, drejtan, e kuptoj, ta kuptoj logikën të ndep, do të më duhet thjesht të gjithë vendimin, sepse është pak e gjatë. Por, pra, ti thua që është e njëjta gjë me... Ja, ku ke këtu, shkrimin, dhe letoni shkrimin e Balkan Insight, po. Të paktën 25 veta janë mbajtur, në kjo dhe nga këta 18 veta thot janë identifikuar. Pra e njëjta gjë pra shkrimi i Ballkan Insight në 2009-ën është vendimi i gjykatës në 2024-ën. Pra unë sfidoj këdo dhe i kërkoj çdo kujt të gjej këtë shkrim. Pra është shkrimi është publik panjer. Po, shkrimi është publik, mund ta gjej në internet dhe thot e kanë në anglisht, pra QLA Run Torture Camps in Albania. Po. Të dhe të hapi edhe vendimin dhe ti lexoj të dyja dhe do të shohi se gjithë vendimi është ky shkrim. Nuk ka asgjë tjetër. Në rast se gjen diçka ndryshe nga ky shkrim, atëherë unë jam fajtor. Okej. Okay. Ju ftoj edhe juve ta shihni pasaj. Dhe gjithë ata që na dëgjojnë, patjetër, mund ta bëjnë këtë verifikim në internet. Verifikim internet përpara edhe vendimeve gjykatës dhe një artikull publikuar vite më parë në Ballkan Insight. Duke ndalur tek procesi i drejtuesve të UÇK-s dritan. Çfarë si e ke parë protestin deri tani? Edhe duke mos pasur besim te kjo gjykatë, e di dhe përgjigjen tënde, po procesi vazhdon. Të çuditësi me ato që sjellin, pra edhe pse një pjesë dëshmive nga avokatët kërkohet që të largohen, edhe pse dëshmitë duken që tashu ata gjykata përsëri vendos që të mbajë dëshmitë edhe pse ato nuk janë pra është verifikuar që nuk janë gjenuine, nuk janë të drejtë për drejta, nuk janë të pasta. Gjykata sërish ka kundërshtuar kërkesën e avokatëve mbrojtës për t'i larguar dëshmit ose dëshmitar ose për ngjarje të ndryshme. Pra unë shoh si një tendencë të vazhdueshme të kësaj gjykate për të bërë pis ushtrinë shqiptare të Kosovës, për të vazhduar për të bërë pis ushtrinë shqiptare të Kosovës, për të bërë pis historinë shqiptare dhe për ta nxjerrë në fund që shqiptarët kanë bërë luftë civile. Pra kanë vrarë njëri tjetrin dhe kanë bërë luftë civile. Kjo është kredi ideja. Dhe po të shohësh edhe vendimin e gjykatës Pjetër Shala në fund mbyllet që Pjetër Shala e ka bërë këtë me një grup njerëzish, pasi Pjetër Shala nuk kishte rang, pra ishte ushtar i thjesht, pra nuk kishte rang, pra ka bërë me një grup njerëzish të tjerë në UÇK, tonti? Pra një ndërmarrje kriminale e përbashkët në UÇK. Dhe kjo do thotë që për këtë grup njerëzish të tjerë, këta do të hapen proces tjetër. Pra i kanë hapur vetes një dritare me këtë vendim për të vazhduar procesin tjetër. Se kanë marrë edhe 100 milionë euro tjera, pa ku do t'i harxojnë? Dritan, në fund dua thjesht në 2 minuta brenda mundësive për kërcënimet që vijnë nga Serbia. Se kemi dëgjuar gjithë drejtuesit politik të thonë, le të themi që po përgatitin banjë ska 2.
unë nuk jam i mendimit që serbët kanë kapacitetin për të përgatitur një banjë aty, jo vetëm për shkak se serbët jo mungon kjo, po edhe për shkak se niveli i sigurisë në Kosovë është rritur, nuk kam shënuar që ishte përpara banjës. Pra është rritur niveli i sigurisë nga ana e policisë së Kosovës, niveli i sigurisë nga ana e KFOR-it, është rritur edhe niveli i kontrollit nga ana e organeve të inteligjencës të Kosovës, pa shërbime informative të Kosovës. Pra gjatë gjithë kohës ka një vigjilencë të shtuar në veriun e Kosovës dhe në gjithë territorin që lidhet me Serbinë, kështu që serbët do ta kenë të pamundur për të bërë një banjë aty. Ata do mund të tentojnë, unë nuk e përjashtoj që gjatë gjithë kohës do të tentojnë të bëjnë veprimtari të vogla, jo të nivelit të banjës, shumë më të vogla, po thjesht për treguar që për dhënë atë ndjenjën e pasigurisë dhe për ta përdorur pastaj edhe Serbia për nevojat veta politike, për konsumim të brendshëm më shumë sesa për konsumim të jashtëm dhe por edhe pak për konsumim të jashtëm për i treguar partnerëve ta ndërkombëtar që shiko serbët në Kosovë po organizohen kundër pushtetit të shqiptarëve në Kosovë. Pra për këtë arsye po e bëjnë dhe do të ketë veprimtari të tilla të vogla, po jo në nivelin e banjës, të cilat nuk do të cënojnë integritetin territorial dhe sovranitetin e Kosovës, por mund të cënojnë pak a shumë sigurinë në atë rajon në cilin mund ndodhi. Gjitan Goxhe, shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi të kisha në studio, kënaqësi shumë që domethënë faleminderit shumë që ndave këtë detaj shumë interesant për Pjetër Zhalën, lidhur me mos përputhjen e datave, sepse nga 2 maj po përsërisin edhe një herë 99 deri 25 maj 99, ai ka qenë i ndaluar dhe nuk ka si të ketë bërë krime. Faleminderit shumë, Gjitan. Faleminderit.